Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin pikërisht këtu në kanalin Monitor TV. Ju e dini shumë bukur që edhe një ditë realisht, edhe një natë më tash, na ndan nga finalja më e madhe, nga finalja gjigande që pritet të mbëri nesër në orën 21 në Klan Kosovën. Gjithçka është pothuajse gati dhe ka mbritur fundin. Të gjitha surprizat janë përgatitur, të gjitha destinacionet ku banorët do të dërgohen për surprizat e tyre tashmë janë gati. Energjia është jashtëzakonisht e madhe jashtë asaj shtëpie, po punohet me një intensitet shumë të gjerë. Banorët brenda po presin me shumë emocione të kalon edhe kjo dita e fundit sot, për të shijuar ditën e nesërme, për ta jetuar natën e tyre të fundit brenda asaj shtëpie. Televotimi vazhdon të jetë akoma i hapur dhe pyetja që ne më së shumti bëjmë është se kush do ta fiton këtë Big Brother. Domethënë kemi emra të ndryshëm, kemi mendime të ndryshme, fansat janë të ndarë, disa thonë Eliona, disa thonë Londrimi, ca thonë Klodi, ca thonë Ludo, shumë pak thonë Hygerta. Por gjithsesi unë jam munduar që të siguroj një statistik në fakt deri më tani se si qëndron televotimi dhe kush është banori më i votuar brenda asaj shtëpie. Domethënë deri në këtë pikë të lojës, deri në këtë situatë. Tani, sipas vendimit të publikut dhe sipas votave të publikut, fituesja e Big Brotherit me rënditje deri më tani, domethënë sipas votave që janë bërë, është Eliona Binjakaj. Sipas votave dhe me rënditje, Eliona e fiton këtë Big Brother. Ku më pas pason Londrimi, Klodi, Ludo dhe Hygerta. Domethënë kemi Elionën një fituese të mundshme, unë mendoj që Eliona e meriton, sepse publiku e do pafund edhe pse Londrimi në fakt i ka dhënë të gjithë energjinë asaj shtëpie. Tani, Eliona Binjakaj është fituese, bazuar në votat e publikut dhe në radhitjen që akoma në fakt nuk është finalizuar deri më tani. Londrimi është finalist, Klodi do të mbetet finalist, Ludo finalist dhe Hygerta finaliste. Por të gjithë këto banorë të tjerë të cilët nuk do ta fitojnë këtë Big Brother, pas një përzgjedhjes që bëri Klodi, do të kenë mundësinë që të fitojnë, domethënë shuma të konsiderueshme nga çmimi i madh që nënkupton që Eliona nëse do të shpallet fituese, nuk do të merr 200.000 euro. Tani, çfarë ndodh? Për flitet lart edhe poshtë, domethënë ka zëra, ka thashë theme, ka fjalë që Ludoli e ka bler çmimin e Big Brotherit. Unë nuk dua që të besoj se Big Brother VIP Kosova do të tregohet i padrejt fillimisht një herë me publikun dhe më pas me ato të cilët kanë shkrir lekët e tyre për të votuar banorët e cilët janë brenda asaj shtëpie. Tani, vërtet Londrimi është banori i cili ka dhënë një lojë të jashtëzakonshme. Vërtet Londrimi është banori i cili ka bërë shtëpinë që të mban barkun nga të qeshurat. Domethënë ka qenë energjia e asaj shtëpie, një energji që i është dashur shtëpisë së Big Brotherit, sepse mendoj që ky edicion ka qenë një ndër edicionet më të rrezikshme të mundshme, një ndër edicionet më kërcënuese të mundshme, unë kështu do ta them. Por gjithsesi Londrimi me energjinë e tij, me pozitivitetin e tij fali asaj shtëpie dashuri. Klodi, mendoj që Klodi arriti që të merr vëmendjen dhe arriti që të del në qendër të vëmendjes, duke qëndruar në shpinën e Londrimit. Po të mos ishte Londrimi, po të mos ishte krijuar ky afrimiteti i cili është krijuar mes Londrimit edhe Klodianit, mendoj që Klodiani nuk do të kishte mundësinë që të shfaqte atë karakterin e tij, atë energjinë e tij, atë pozitivitetin e tij, sepse shtëpia do t'ja rëmbente këtë luksin në një farë mënyre Klodianit dhe Klodi nuk do të ishte personazhi i cili do të mahniste publikun ashtu siç ka arritur
arritur që ta mahnitën deri më tani. Ludo Lee, mendoj që Ludo është një banor i cili ka luajtur në një farë forme me logjik, mund të ndodh që mund të kemi edhe thyerje të rregullave të tipit që, domethënë, t'ja keq përdorin, si me thënë, energjinë, luftën, pozitivitetin, lëndrimi dhe Lionës dhe mund ta fiton Ludo, por unë mendoj që këto banor ndryshe e kanë dhënë energjinë, këto banor ndryshe e kanë bërë lojën dhe kanë duartrokitjen dhe dashurinë më të madhe të publikut dhe më pas këtu, domethënë, në këtë pjesë unë mendoj që Hygerta ishte një banore që fatkeqësisht të gjën më duhet ta them, domethënë e përzgjedhur nga produksioni, nuk ishte e përzgjedhur nga publiku. Benita edhe me rihyrjen e saj në shtëpinë e Big Brotherit, që ishte një rihyrje në fakt për ta argumentuar që ne kemi raporte të mira me Benitën, nuk kemi prishur raporte, ishte në fakt një lojë produksionit, jo se banorët vdiqën për ta patur Benitën brenda në shtëpi, sepse Benita ka ca ditë që ka dalë, ndoshta më shumë mund t'i ketë marrë malli për një banor që ka dalë muaj më herët se sa Benitën, por gjithsesi ishte kjo një lloj arsyetimi. Domethënë deri më tani si qëndrojmë? Deri më tani qëndrojmë që Eliona, sipas rezultateve dhe votave reale që kanë ndodhur gjërë më tani, Eliona pritet që të jetë fituesja e Big Brother VIP Kosova, në qoftë se gjërat nuk ndryshojnë. Për mua, për mendimin tim, edhe po ta merrte lëndrimi, nuk do të ishte një gjë e keqe, sepse mendoj që lëndrimi i ka dhënë më shumë hije shija asaj shtëpie. Unë jam pro publikut që ka dëshirën që nga Big Brother të merë energjinë e bukur pozitive, sepse publikun e kemi të ndarë në dy anë. Ka publik që preferon, domethënë, që të merret energjia negative dhe ka publik që preferon që të merret energjia pozitive. Dhe në këtë rast, unë jam me atë publikun që dua energjinë pozitive. Por gjithsesi, Eliona, mendoj që pse meriton fitoren Eliona? Eliona e meriton fitoren sepse ka treguar një karakter interesant, ka treguar vajzën e cila është vërtet 18 vjeç, por ka një logjik të jashtëzakonshme dhe disi të sillet. Në për të gjitha debatet mendoj se ka qenë më e qëndrueshme nga banorët e tjerë, ka patur argumente të forta për moshën që ka, i ka mbijetuar të gjithë moshrave të tjera aty në shtëpinë e Big Brotherit, duke ditur që, domethënë, ato ka një eksperiencë më të madhe në jetë dhe duke e treguar jetën e saj, duke e treguar sakrificën e madhe që në këtë rast Eliona ka bërë për të arritur deri këtu ku është, që ka lënë edhe shkollën, mendoj që këtë Big Brother e meriton dhe mendoj që do të merr fitoren e këtij Big Brotherit, sepse fitoria do të shkon në vendin e dur. Por mes Elionës edhe lëndrimit, unë mendoj që kushdo që ta fiton këtë Big Brother është një fitore e realizuar, e pritshme dhe e dashur për publikun. Domethënë deri më tani Eliona shpallet si fituese e këtij reality show.